Hello and welcome to my channel. My name is Jess and I'm going to be your Albanian teacher. This is going to be the second lesson is listening and repeating. So all I want you to do right now is put your phone down and just repeat after me. Nesër, tomorrow. Nesër, return tomorrow. Kthehu, nesër. Kthehu, nesër. I return tomorrow. Unë kthehem nesër. Unë kthehem nesër. Man, burr, burr. This man, ky burri, if it's old, or ky djali, if it's a young man. Ky burri, ky djali. This man has 2 phones. Ky burri ka 2 telefona. Ky burri ka 2 telefona. Woman, grua. The woman, gruaja, if she's old. Vajza, if she's a young woman. This woman sitting over there is my cousin. Kjo gruaja e ulur atje është kushërira ime. This woman, kjo gruaja, this woman sitting over there is my cousin. Kjo gruaja e ulur atje është kushërira ime. Child, fëmi, fëmi. Children, fëmijët, fëmijët. Children love to play. Fëmijëve ju pëlqen të luajnë. Fëmijëve ju pëlqen të luajnë. Be, të jesh, të jesh. Be yourself. Ji vetvetja. Ji vetvetja. It's important to always be yourself. Është e rëndësishme të jesh gjithmonë vetvetja. Është e rëndësishme të jesh gjithmonë vetvetja. Can, mund të. Mund të. Can sing. Mund të këndoj. Mund të këndoj. She can sing well. Ajo mund të këndoj mirë. Ajo mund të këndoj mirë. Do you love me? A më do? A më do? Do you work? A punoni? A punoni? Do you sing? A këndoni? A këndoni? Do you sleep? A fle? A fle? Do you eat? A hani? A hani? Going to, duke shkuar. Going to see, duke shkuar për të parë. Duke shkuar për të parë. They are going to see a movie. Ata po shkojnë të shohin një film. Ata po shkojnë të shohin një film. Might, mund të. Mund të. Might rain. Mund të bjerë shi. Mund të bjerë shi. Might rain tomorrow. Mund të bjerë shi nesër. Mund të bjerë shi nesër. Have, të kesh. Të kesh. Have a cold. Të jesh i ftohur. Të jesh i ftohur. I have a cold. Unë jam ftohur.
have, të kesh. I have a phone. Unë kam një telefon. Unë kam një telefon. I have a house. Unë kam një shtëpi. I have a cold. Unë jam I ftohur. All, të gjithë. Të gjithë. All the stores. Të gjithë dyqanet. Të gjithë dyqanet. All the stores are closed now. Të gjitha dyqanet janë të mbyllura tani. Të gjitha dyqanet janë të mbyllura tani. Bad, I keq. I keq. Be bad, të jesh I keq. Të jesh I keq. The weather is bad today. Moti është I keq sot. Moti është I keq sot. Big, I madh. Big house, shtëpi e madhe. Shtëpi e madhe. To have a big house. Të kesh një shtëpi të madhe. Big bed, krevat I madh. Laying down on the big bed, të shtrihesh në krevatin e madh. Të shtrihesh në krevatin e madh. Small, I vogël. I vogël. Small bus. Autobus I vogël. Autobus I vogël. I need to find the small bus. Më duhet të gjej autobusin e vogël. Më duhet të gjej autobusin e vogël. This was all for today. Thank you so much for watching. And please just keep repeating them until you start saying a few sentences or a few words together. It's all gonna start making sense soon. Thank you so much. Bye. Have a good day.